Qeveria në Danimark ka pezulluar për motive kujdesi përdorimin e vaksinës anti-Covid të produar nga kompania AstraZeneca, pas problemeve të mpikësje së gjakut të konstatuar të këtë disa pacientë. Autoriteti shëndetësor lokal në mvizoj me gjithatë se lidhja me zvaksinës dhe mpikësje së gjakut nuk është provuar, ndaj dhe vendimi është marrë vetëm për arsye sigurie. Edhe Norvegjia e Islanda kam pezulluar për të njëtë atë shkashe deri në një urdër të dytë përdorimin e produktit të AstraZeneca pavarësisht garancisë ofruar nga Agjencia Europiane e Barnave dhe vetë kompania. Dërko në Itali, autoritetet kanë sekuestruar dozat e vakcines pas një vdekje jetë të dyshim të verifikuar në vend. Viktima është një karabinier në moshtëre, i cilin ndëroi jetë në qytetin sicilian të Sirakuzës, pasi ishte vaksinuar me dozën e AstraZeneca-s. Situata bëri që Kryeministri Mario Draghi të zhvilloj një bise telefonike me presidenten e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen. Ga biseda, si kur se bëjnë të ditur mediat italiane, ka rezultuar se nuk ka asë një prov për lidhje mes rasteve të trombozus të regjistruara në Europë dhe administrimit të vakcinës AstraZeneca.